Mirë mëngjesi edhe një herë. Mirëmëngjes. Videoja është abuzimi pastër seksual. Mm-hmm. Pra një fëmije i preket organi gjenital. Sigurisht ai është fëmijë i vogël sepse ndihet se që mund të jetë diku te 6-7 vjeç, jo më shumë, dhe është prej të rrituri i cili më sapo kuptoi pas ka vetë probleme zhvillimi. Pra është një njerëz i cili nuk kupton kush janë limitet dhe qesh me gjëra që nuk i din. Kemi një të rritur diku te adoleshent, kam përshtypjen është ai, i cili ka vetë probleme zhvillimi dhe kemi në këtë situatë person me probleme zhvillimi që është rrezik për shoqërinë. Po nga ana tjetër është ky i burgosur, keq dashës, që si duket e ka mbaruar ciklin e jetës së tij dhe tash i ushqen fantazinë e tij të shfrenuar edhe të zezë, edhe të çrregullt, edhe maniake, me këto pamje që janë komplet jo normale, janë komplet jashtë natyrës njerëzore, të shëndetshme dhe humane për të ushqyer sytan me një pamje të tillë të dhimbshme. Mm-hmm. Si e kam parë, ne e heshtim edhe lëm prap fëmijët tanë të jenë viktima të ose të personave që nuk janë të përgjegjshëm, ose të personave që bëjnë krime dhe automatikisht edhe të shtetit ton apo të shtetit Kosovës, që nuk po duan të marrin vendime të forta për të na mbrojtur fëmijën. Në këtë rast po prap fëmia është viktimë direkt, por nga ana tjetër janë të gjitha ata fëmijë që e shohin këtë video. Edhe unë edhe ti jemi viktima, Flor, kur e shohim këtë video, sepse është e frikshme, sepse është e tmerrshme kjo video. Kushdo që ka TikTok, kushdo që ka TikTok dhe TikTok kanë më shumë fëmijë të rinj kanë TikTok, që është e vërtetë. Dhe këto pamje nuk largohen nga TikToku pa u bërë publike. Kjo është akoma më e rëndë. Dhe në fakt para se të futemi live, po është një lajm, ishte një raport francez i iniciuar nga vetë Emmanuel Macron për ndalimin e ekspozimit të fëmijëve pranë rrjeteve sociale, pranë telefonit, edhe sidomos me tekst të veçantë TikTokut. Pra thuaj në raport që deri në moshën 18 vjeçare, sipas ekspertëve, rekomandimit të ekspertëve që nuk do duhet të ekspozoheshin pranë TikTokit, ndaj TikTokit, dhe priteshin edhe kufizime e ndalesa në Francë. Po, aktualisht po. Tonde që po marrin masa ndaj TikTokut realisht. Por për mendimin tim në këtë moment është thjesht dera që këta persona të paaftë, të papërgjegjshëm, keq dashur, të painformuar, të paedukuar, po përdorin këtë derë për të shfrytëruar. Pra ti thua nuk është zgjidhja mbyllja e ndalimit nëpërmjet TikTokut. Shiko, unë mendoj që çfarë do lloj mase në të tillë situata alarmante është mirë të bëhet, por jo të kënaqet vetëm me atë masë, sepse kemi nevojë të korrigjojmë këta njerëz ose t'i dalojmë përfundimisht me një masë ligjore të fortë këta njerëz që mos veprojnë më. Sigurisht në këtë situatë alarmante ku çdo fëmijë mund të jetë rrezikuar, sepse një fëmijë 6 vjeç vjen edhe me një çokoladë. Po. Është një fëmijë që sa ka filluar të njohë organet e vetë. E kuptojnë Suela, mendon të dy personazhet në fjalë. E kuptojnë që ky quhet një abuzim seksual? Se edhe kjo është për të diskutuar. Po, shkrim. Po. Un po e dëgjoj me vëmendje kolegën gazetaren e Kosovës. Po. Dhe kuptova që djali Valmir që ka një fëmijë bullizuar dhe një fëmijë i cili pas ka reagime të pakontrolluara. Pra ai qesh që nuk duhet dhe këtu mundemi të bëjmë në këtë rast, nuk guxoj të flas më tutje, pra për të mos mencionuar identitetin nëse ai është një fëmijë që ka probleme zhvillimi. Ëh, sepse këtu është një nevojë e veçantë. Qartë. Nëse kemi të bëjmë një fëmijë me probleme zhvillimi, është e rrezikshme dhe të gjithë prindërit e tjerë që janë afër këtij fëmije duhet kujdesen për fëmijët e tyre, që të mos jenë nën kontrollin apo menaxhimin e këtij personi. Kjo është një aspekt. Ndërkohë, problemi për mua më i madh është tek personi i cili është në burg. Ai është një person i rritur, dallon që flet shumë qartë dhe shumë pastër, dhe ai është një person i cili ka devianca dhe ka probleme të thella në mënyrën se si e percepton një. Ndoshta për faktin se mund të jetë me një burgosë shumë të rëndë, ndoshta sepse ai mund të ketë hyrë në borg për përdhunim, ndoshta sepse ai mund të jetë përdhunuar kur ai është i vogël vetë. Janë probleme të ndryshme sepse ai mund të jetë në këtë moment, por për mua ai përbën rrezik shumë të madh dhe të drejtë për drejt nëse është personi që përdor. Në këtë rast, minor, atë adoleshentin mendoj unë atë. Por me të voglin fare. Kështu që unë mendoj që ai është i vetëdijshëm dhe ai është i rrezikshëm, sepse mund të bëjnë presione për të mbajtur peng adoleshentët, dhe pastaj adoleshentët janë në një moshë duan të pozicionohen dhe shpesh herë bëjnë gabime vetëm sepse duan të marrin një lloj pozicioni. Pa futur të bëhen të famshëm, thua Suela, pra qëllimi i tyre është për të bërë të famshëm në TikTok, për të filluar një lloj statusi, për të bërë viral, se kanë parë persona të tjerë, të cilët janë bërë viral edhe me këto vepra dhe janë bërë të pasur, për të bërë lek të shpejtë. Shiko, një adoleshent nuk e kupton ende vlerën e parasë. Pra,
sigurisht e don të bëhet i famshëm. E kupton jetën e luksit, Suela, e kupton jetën e famës.